Berati është një nga qytetet me më shumë turistë në Shqipëri dhe për këtë arsye Tonight Ilvatare shkojnë në Berat për të promovuar bukuritë natyrore të qytetit të 1:1 dritareve. E ftuar në emision ekspertja e turizmit të Fondit Shqiptar të Zhvillimit Afërdita Tafa, tha se investimet kryen të harmonizuara edhe me potencialin e zonave të tjera, me qëllim për të bërë më tërheqëse destinacionet turistike të Shqipërisë. Duhet kemi parasysh që kur ne duam të përgatisim një produkt turistik apo një destinacion, është shumë e vështirë që ne të konkurrojmë në tregun ndërkombëtar me produkte shumë të vogla apo me destinacione shumë të vogla. Prandaj është shumë e rëndësishme bashkëpunimi i territoreve të përafërta, por edhe bashkëpunimi ku ti lidh një produkt i cili të zgjat disa ditë. Vetëm një destinacion mund të ofrojë deri një sasi të caktuar ditësh për qëndrimin. Ndërsa nëse ti e kombinon edhe me zonat përreth, atëherë kjo bëhet akoma shumë më tërheqëse për turistin, pse ai duhet blej një biletë avioni të vi deri në Shqipëri. Drejtori i kulturës së Beratit Eugen Kalfani tha se numri i turistëve në Berat është shtuar ndjeshëm dhe për këtë autoritetet duhet të përgatiten për shkak se nuk mund t'i përballojnë. Ka ardhur momenti që ne të mendojmë seriozisht për vitet që vijnë. Pse? Sepse ne kemi një rritje aq të madhe saqë do ta kemi shumë të vështirë nëse nuk lëvizim në kohë ta përballojmë. Ekspertja e turizmit Blina Ago numëroi disa nga atraksionet turistike të qytetit të Beratit, të cilat sipas saj e bëjnë këtë qytet të preferuar nga turistët. Këtë vit turizmi në Berat ka filluar që prej muajit shkurt. Ne kemi pasur grupet e para, të cilat vijnë jo vetëm për trashëgimin kulturor, ajo mbetet arsyeja pse vizitojnë Beratin, sepse le të themi kemi një promovim dhuratë nga UNESCO, nxitja e parë. Dhe në fakt është edhe qyteti më i vizituar në Shqipëri, Berati, përsa i përket shifrave. Por paralelisht, kur ata vinë këtu, informojnë lidhur me çfarë mund të bëjnë në Berat. Dhe ne na ka ndodhur shpeshherë që zgjasin kohën e qëndrimit të tyre me 2 deri në 3 ditë, sepse shoqërohen nga guidat lokale për hiking apo karban me mushka në malin e Tomorit, shoqërohen drejt kanjoneve së Osumit, drejt fshatrave tipik, karakteristik që për ne shqiptarë ndoshta nuk është ndonjë habi e madhe, kurse ata e quajnë experience dhe e vënë në krye të listës së tyre të kënaqësive që kanë marrë gjatë qëndrimit në Shqipëri. Rritjen e turistëve e kanë ndjerë si përmarrëse si Ermir Hidërsha, i cili nuk kishte edhe aq optimist kur hapi bujtinën në Berat. Në moment që un kam hapur hostelin, pretendimet e kisha shumë poshtë, domethënë se situata ishte pak biznesi i ri edhe por është shumë mirë, domethënë është dy fishi e asaj që unë pretendoja.